Zyrtareve të Uleksit sërishu doli puna asistimin e zyrës së prokurorit të specializuar. Të hënën me urdhër të kësaj të fundit, është bastisur shtëpia ish deputetit të kuvendit të Kosovës, Haxhi Shala. Ish komandanti të UQK-s, i është bastisur shtëpia në fshatin Bajnë të Malishevës, prej nga edhe u marrë nga zyrtarët e Uleksit dhe u sodh në zyrat e tyre në Prishtinë. Gjatë aksionit, ati është sekuestruar telefoni mobil. E gjithë bastisja, si pas mbrojtësit të Haxhi Shalës, Gjevdet Smakiqi, u krye pa prezencë të avokatit, veprim që si pas ti përbën shkelje. Konsideroj që e gjithë bastisja është arbitrare e kundërdiqme, sepse kodi i procedurës penale, po dhe ligje për dhomet e specializura, por edhe konvenat ndërkombëtare që janë të zbatushme në Kosovë, obligojnë organet që bastisje të bëhen në prezencën e avokatit, kushdo qoftë i dyshuar. Smakisi tregon se të gjitha informacionet për rastin i mori nga familja Shalës. Domthonë është i dyshuar, siç e kemi parë, një fushat të ZPS-s kuve të fundit, përsa i përket vepra penale për administrimin e drejtësisë, pengimin e drejtësisë, ndikimin e dëshmitar, dhe konsideroj që kjo është dyshimi i ZPS-s, por që duke u mbështetur në profilin e zotit Haxhi Shala, konsiderojmë që të gjitha... Televizioni Dukazini ka mësuar se Shalës i është bastisur edhe banesa në Prishtinë para disa muajve, ku gjithashtu i është konfiskuar një telefon mobil. Kjo bastisje ishte zhvilluar në heshtje nga zyra prokurorit të specializuar, pa lëshuar ndonjë njoftim për publikun për rastin konkret, por në një përgjigje, thanë se ky aksion është vazhdimsi e aksioneve të zhvilluara në javët e fundit. Ish komandanti Shala ishte intervistuar nga ZPS-ja edhe në vitin 2020. Aso kohë në një intervist televizive, a i kishtë të thënë se ishte intervistuar si i dyshuar për një vrasje që kishtë ndodhur gjatë luftës.